Bashkia e Durrësit e vijoi pa u ndalur qëndrimin e vet për të zbatuar në çdo detaj projektin për rivitalizimin e sheshit Liria, duke hequr edhe Shatërvanin, pavarësisht protestave qytetare që një vendim i tillë të rishikoi e sheshit të ruhej si një dëshmi e historisë dhe zhvillimit të tij ndër shekuj. Qyteti i Durrësit, me historinë e tij 3000 vjeçare, ka njohur periudha të vështira, ka njohur shkatërrime dhe përmbytje të mëdha, por të gjitha erdhën nga dora e natyrës. Ndërkohë sot, shkatërrimi dhe përmbytja radhës, sepse kjo është ajo që ka ndodhur në të vërtet, erdhi nga dora e njeriut. Sheshi qendror i qytetit të Durrësit, dëshmi e sa zhvillimeve, nuk është më aty për t'i treguar ato. Edhe Shatërvani nuk është më për të dëshmuar për ato zhvillime. Mira qytetar shprehen protestën e tyre, duke në nënshkruar edhe një peticion ku i kërkonin bashkisë së Durrësit që Shatërvani të qëndronte pikërisht aty ku ishte ndërtuar. Afro 7000 familje dursake dhanë mendimin e tyre se Shatërvani duhet ruajtur. Televizioni Adrianet, si një media me mision qytetar e në mbrojtje dhe ruajtje të vlerave të qytetarisë, të historisë dhe kulturës, por edhe të dëshmive të kësaj historie dhe kulture, u bë forumi pasqyrimit të mendimit qytetar. Le të ndjekim disa prej kronikave tona, të cilat kanë pasqyruar momentet më pikante të protestës qytetare. Dhjetra e dhjetra e qytetarë të Durrësit kanë firmosur peticionin drejtuar institucioneve shtetërore, me atë të cilit kërkojnë që Shatërvani në qendër të qytetit të mos prishet. Brenda një dite, numri i firmave në mbështetje të Shatërvanit ka mbërritur në mbi 400, e gjasat janë shumë shpejt, ky numër të rritet disa herë, pasi shihet një ndjeshmëri e lartë mes njerëzve për të mbrojtur këtë simbol të qytetit, për të mbrojtur identitetin e tij nga prishja dhe harresa. Qytetarët e Durrësit kanë vijuar protestën e tyre para Shatërvanit në sheshin qendror të qytetit për ta mbrojtur atë nga prishja. Bashkia e Durrësit ka nisur zbatimin e një projekti që parashikon ndryshimin e pamjes së sheshit Liria, duke parashikuar njëkohësisht edhe largimin prej andejit të Shatërvanit. Qytetarët e Durrësit e konsiderojnë Shatërvanin një simbol të vetë qytetit, një simbol me të cilin ata kanë lidhur shumë kujtime, i cili nuk duhet prishur e larguar prej andej. Madje, një grup prej tyre kanë patur edhe një takim me kryebashkiakun Van Gjyshdako, nga i cili nuk kanë marrë përgjigjen që prisnin. Por, krahas kësaj, ata nuk kanë marrë as përgjigje për procedurën që është ndjekur për miratimin dhe zbatimin e këtij projekti për rikonstruksionin e sheshit. Për këtë, ata kanë bërë të ditur se kjo që po ndodh në shesh nuk është gjë tjetër veç se ndërtim pa leje. Për më tepër, ata i kanë bërë thirrje përsëri kryetarit të bashkisë që të dëgjojë zërin e qytetarëve në lidhje me projektet që prekin ndjeshëm qytetin. Dëm që ta kemi për herë që edhe fëmijët e njim prit e mbesa tona ta gëzojnë këtë Shatërvan. Na pëlqen. Kjo ka qenë e gjësimi dhe akord që të prishet. Për të prishur jo, po unë do thoja këshu kretarit bashkis, Zoti Dago. Kur e pysim tjetëri sa vjetë që e, a i thot jam 84. Ne i themi edhe 100 të tjera. Pra ndaj, kështë Shatërvan të shkoj jo 184, po edhe 584 vjetë. Urime, jetë gjatë këti Shatërvani. Ky është kujtim i shumë brezat për dursakët. Unë nuk jam dursak, por kur ka mush 14 vjeç, 12 vjeç, vjen Durrës edhe i vje për qarë këti Shatërvani. Do them dhe gjë tjetër, nuk është ankuar as i herë, e ka lam pa ujë. Unë do të quaj shkreti, devet të shkretirës, anijet të shkretirës. Ky edhe pa ujë, 20 ditë pa ujë, ka pi ditë ujë, ka mbjetuar. Të mbjetoj për gjithë dursakët. Jetë gjatë Shatërvanit. Kryeministri Rama është dursak. Kryeministri Rama është dursak. Ai është i pari që duhet të ruajë monumentin e kulturës. Kohët e fundit kam dëgjuar shpesh nga drejtuesit vendor që ka një nuancë politike kjo punë. I bëj thirrje Van Gjyshdakos që unë, socialisti Petrit Andrea, po të tërheq dhe një herë vëmendjen krahas tërheqjes së vëmendjes që kemi bërë një herë në programin e Partisë Socialiste ke Odeoni i Pallatit Kulturës. Zoti Van Gjysh, natyrisht mund ta them se e bën me qëllim, po politika, gjoja e rregullimit të qytetit të Durrësit është një skandal. Është momenti që të rrjeshtoj këtu të gjitha mangësitë e mëdha që ka ky qytet. Si është e mundur po vazhdon përsëri shkatrimi i një identiteti të këtij qyteti? Ku do shkojë kjo punë i dashur Van Gjysh? Çfarë detyrime është ke këtij qyteti i Zoti Van Gjysh? Hidhi syt, këto shpenzime nuk mund të bësh që ktheheshin identitet shumë gjëra që janë shkatëruar? Pse duhet shkatërrohet akoma?
Prandaj, po të bëj dhe një thirrje, hiqe nga mendja se ka karakter politik. Këtu edhe sikur të kishte karakter politik me këtë qytet, me këta qytetar indiferent, nuk vinin sot 30 apo 40 vet, po duhet vinin 200 apo 2000, që t'ju thoshin ju zoti Vangjushi, mlidhe me ne dhe mos shkatroni Durrësin. Krahas në shkrimin të peticionit ku kërkohet që bashkia e Durrësit të mos prish apo largoj Shatërvanin nga qendra e qytetit, qytetarët kanë vijuar edhe protestën e tyre, të cilët e organizojnë rregullisht ato çdo pasdite pikërisht pranë Shatërvanit. Kjo protestë është kthyer edhe në një lloj vigjilie masive për ta mbrojtur Shatërvanin. Është kthyer në një lloj tribune ku njerëzit shprehin arsyet e tyre pse Shatërvani nuk duhet prishur. Në një mënyrë apo një tjetër, të gjitha përmbledhen tek vullneti i qytetarëve për të mbrojtur identitetin e qytetit të tyre. Edhe unë jam dakord për të prish Shatërvanin, është një kujtim i Durrësit. Edhe s'ka pse ta prishin, ta rregullojnë venin, Shatërvani riparohet, rregullohet, kjo është një kënaqësi për qytetar dursak. Se vinë edhe lejnë një takim, shoku shokun, shoqja shoqen, preske Shatërvani. Kjo është një pikë e vjetër e dursakëve. Duket se mbështetja qytetare në mbrojtje të Shatërvanit ka ardhur gjithnjë në rritje, duke shprehur vullnetin e tyre me nënshkrimin e peticionit, nismë kjo e marrë për disa ditësh nga lëvizja qytetare në mbrojtje të Shatërvanit. Lëvizja qytetare për mbrojtjen e Shatërvanit të Durrësit vjen të mbledh një numër rekord firmash, krahasuar me ditët kur nisi firmosja e peticionit. Tryeza e firmëtarëve ishte zhvendosur në një zonë tradicionale të Durrësit, siç është ajo pranë spitalit të qytetit. Deri më tani numri i firmëtarëve në mbrojtje të Shatërvanit dhe i simboleve të Durrësit i ka kaluar mijëra firmat. Kërkesa e popullit është e gjithanshme. Çdo njerëz që na takon na thotë dhe na orienton që të shkojmë pranë lagjeve. Sot jemi zhvendosur në një lagje periferike të Durrësit, ku shumë qytetarë zbresin dhe paraqiten për të nënshkruar këtë peticion kaq të rëndësishëm dhe kaq me vlera për të ruajtur vlerat e qytetit të Durrësit. Tavolina e vendosur në sheshin Liria në Durrës, ngjitur me rrethimin e kantierit që është ngritur pikërisht për rikonstruksionin e sheshit, është kthyer në një vend dalimi për shumë njerëz. Kalojnë aty pranë, qëndrojnë në radhë e firmosin peticionin. Numri i familjeve që shprehin kundërshtinë e tyre mbi projektin që ka nisur të zbatohet, rritet dita ditës e merit më të larta. E si çdo pasdite, një grup prej tyre nuk kanë harruar të grumbullohen edhe pranë vetë Shatërvanit, si për të kujtuar atij që ata janë aty e do ta mbrojnë atë. Ndërkohë qytetarët kanë reaguar forcërisht edhe për prerjen e pishave në lulishtën për krah Shatërvanit. Vijimi i punimeve për zbatimin e projektit që parashikon ndërtimin e një sheshi krejt tjetër në pamje dhe funksion ka sjell prerjen e pemëve. Ato janë prerje të coptuar sikur të ishin bërë gati për druzjarri. E qytetarët kanë shprehur indignatën e tyre mbi këtë veprim të ndërmarrë nga bashkia e Durrësit. Një përfaqësi e lëvizjes qytetare për mbrojtjen e Shatërvanit të Durrësit ka trokitur përsëri në dyert e bashkisë, por dera e kryetarit ka qenë e kyçur. Me mijëra firma të familjeve dursake në duar, ata donin t'i dëshmonin Dakos sensibilitetin e lartë të qytetarëve për Shatërvanin e tyre. Në mënyrë kronologjike, ata trokitën dy herë në dyert e vendorëve, por teksa në përpjekjen e parë të orës 10:30 minuta takimi nuk u realizua, gjithçka u shtypur në mesditë, pasi në punësit e bashkisë i garantuan kësaj përfaqësie takimin me kryebashkiakun Vangjush Dako, por edhe takimi mes ditës nuk u arrit për faktin e thjeshtë se në bashki nuk ndodhej kryetari. Ky veprim, i shoqëruar edhe me një mungesë të theksuar korrektësie, u dënua me forcë nga kjo përfaqësi. Ne, si grupi nismëtar në mbrojtjen e vlerave të qytetarisë dursake, u paraqitëm sot pranë dyerve të bashkisë së Durrësit në derën e kryetarit Vangjush Dako dhe zbresim për të dytën herë nga shkallët e kësaj bashkie duar bosh. E megjithatë, bashkia e Durrësit nuk i dëgjoi zërat e qytetarëve dhe e largoi Shatërvanin nga qendra e qytetit. Ndoshta vendimi i bashkisë për të mos e prishur fare Shatërvanin mund të duket si i mjaftueshëm, por jo. Ai Shatërvan ka kuptim dhe mbart pjesë të historisë së qytetit pikërisht në vendin ku ai ka jetuar ato zhvillime. Kudo tjetër që ai të zhvendoset, Shatërvani nuk do të ketë më të njëjtën vlerë. Edhe tani që Shatërvani u hoq, njerëzit reaguan, e përsëri bashkia nuk i dëgjoi.
Përfaqësues të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit në një deklaratë për mediat e kanë cilësuar heqjen e shatërvanit historik nga qendra e qytetit si dhunim të të drejtave dhe vlerave qytetare nga ana e bashkisë së qytetit. Ky është një dhunim që i bëhet të drejtave të qytetarëve. Ky është një dhunim që i bëhet aty në 7000 familjeve që firmosën për ta rritur këtë shatërvan si kujtim të historisë, si kujtim të jetës tyre. Nuk flitet thjesht për një shatërvan që nuk çekam sot, por këtu gjithçka mungon. Ne kërkuam dosjen e plot të shpenzimeve për qendrën e qytetit dhe ne nuk e morëm kurrat e dosje. Burimi zyrtare nga bashkia e Durrësit konfirmojnë se shatërvani është vendosur nga qendra e qytetit për të vendosur përkohësisht në territorin e portit të Durrësit, ku pas një procesi restaurimi të tij do të vendoset në qendër të lulishtes për para hyrjes qendrore të portit. Ndërkohë, heqja e shatërvanit erdhi si rezultat i zbatimit të projektit të bashkisë së qytetit për rivitalizimin e sheshit Liria. Bashkia e Durrësit me vendimin e vet për heqjen e shatërvanit anashkaloi zërin qytetar, i cili ishte materializuar edhe në formën e një peticioni ku firmosën mbi 6000 familje durrësake, të cilët kërkonin mbrojtjen e sheshit si dëshmi e historisë së këtij qyteti. Tani një pjesë e historisë së qytetit është shkatruar përfundimisht, sepse nuk ka më dëshmi, nuk ka më se kush ta tregoi atë. E kjo ndodhi nga dora e njerëzit.